Qëfar ka ndodhë me Partinë Demokratike është një tragedi. Jo për fajt Partisë Demokratike, dhe thënë vërtetën, fajtoria saj që përndodhë është duhet kërkuar në Partinë Socialiste. Partia Socialiste i ka grabitur Partisë Demokratike, teritorin e vet ideologjik. Pra, Partia Socialiste është sot një përfajsuese e neoliberalizmit të djathë. Dhe ka bërë praktikisht këtë gjatë kohës që ka qenë në pushtet, që ka pasur gjithë burimet njërzore, ekonomike, tjere tjere, dhe nuk i ka lënë mundësi as një tjetëri, as kuj tjetër, pra votën e katë majtë, mënyrën si se si qeverisë e katë djafë, partia demokratike është peshku pa ujë. Partia demokratike që pas zjedhjeve të 2000, jo të 2013-ës, po zjedhjeve tjera të 2017-ës, duhet fillon dhe të të mendon dhe për një ndryshim kursit saj, për të shëndruar, nuk po them se këtu ata që janë pa profesor janë majtët, po gjithës e si edhe brëndat djathës ka një diapazon të gjërë për të shndruar një parti konservatore, e cila do ti bënd të opozitën e vërtet, neoliberalizmi që sot është në pushtet, dhe që është, jo edhe mështë në pushtet, po kam bërthyre për fyti gjithë shoqenën shqiptare. Median, ekonomin, gjithë shka.